Rama, kur kishte përballë Berishën, bënte shpesh nga këto lloj replikash, duke përdorë dhe ironin. Pse ka zgjedhur ju këse radhe? Në fakt, sot dhe në këtë muaj jemi në muajin roz, që konsiderohen në zonjat shqiptare, dhe jemi në luftën kundër kancerit gjirit. Rama është një kancer në qeverisje. E unë s'desha t'ja them këtë dhe pikrisht dje, nga Komisioni i Shëndetësisë më bën ftesë që t'isha në zyrën e kryeministrit, do në zyrën për në hollin kryeministror, për të thënë që edhe ne meshkujt duhet kemi kujdes në lidhje me zonjat, zonjushet, apo siç i quajnë mbretreshat e princeshat. Në këto kontekst, Rama ndjehet i kompleksuar dhe tek televizioni ti e të RTV heq komplet diskutimin tim në një aureol me zonja, me zonjusha atje. Edhe në fakt ky ishte inati që kisha unë, po të shprehem kështu drejt për drejt. Unë nuk kam ndaj. Prandaj ishit sot në një farë mënyrë tentuat t'ia ndërprerin fjalën kryeministit. Po patjetër që do t'ia ndërprisja sot, sikurse ai ma heq fjalën mua dhe shumë njerëzve të tjerë. Unë thash edhe ti s'ke për të fol 60 minuta, saqë e ke planifikuar dhe ai foli 35-40 minuta. Pra në një farë mënyrë i mora 25 minutat e mia, sepse pikrisht Gramoz Ruçi, domethënë ministri i Brendshëm, që ka përgjegjësi për vrasjet në Shkodër dhe ka përgjegjësi për Partinë Kriminale Komuniste Socialiste, Partia Punës, thuja si të duash, Partia Socialiste nuk them se është kriminale, nuk ka vrarë njëri deri tani në dijenin time ndonjë ministër sa i Brendshëm, por nuk mund me heqësh fjalën. Në këto kontekst ishte shumë i ashpër me kryeministrin, se kryeministri me retorikën e vet kujtos se i han gjithë pallavrat që thot kryeministri. Mendon se kryeministri gjithmonë ka drejt. Ai ka drejt një gjë, të jetë kryeministër i 50 deputetëve atje, 24 mandate të intimidume, të vjedhme, të grabitme, që i njohu ai që tashmë ka dalë në Breglan, themun, ose edhe ai ka përgjegjësitë e veta për 4 vrasjet në bulevard. Kush është ky? Po tani ju e dini se kush është tashmë se s'du me bë debat. Jo, kush ka përgjegjësi sipas jush për 4 vrasje? Ministri i Brendshëm që janë vrarë 4 veta në bulevard. Zoti Lulzim Basha ka qenë. Po ju e thatë emrin se unë. Jo, ai ka qenë ministri i Brendshëm. Po ministri i Brendshëm ka përgjegjësi se kush ka kryeministri? Edi Rama kryeminist, me vrarë ky si e ka ky ministri i Brendshëm, Sandër Leshaj. 4 veta në bulevard, ose me i mytë, ose si që në hodhja të gazin e lëmuz lotë sielës, a i ka përgjësi, se Rama nuk di gjo qa gazit do përdori ministri më rëndshëm, qa pluma shka, fishek manovra apo jo. Në këto kontekst, Rama mund ka heqë fjallën dje, edhe unë këtë i natë kisha pikrish sot. Da i njef shumë mirë që unë jam nga të djemë tiranës, se njef nuk rëzë. Po, ju njëhe një mesatë. Edhe më tha mu që i kohës luftës parë botnore. Po. Po mërë po, i luftës parë botnore jam unë, edhe e dirama edhe i takot të rive e qeverisë, në akademik që do të ndodhë, ju kam thënë do të ndodhë, dhe ta kërë sigur, zoti Minga, që në mesin e nëndorit nuk do të lejmë venin pa qeveri akademike. Çdo të thotë, do ndryshojë qeveri. Që do të studentët liberatorë që solun atje në parlament, ne deputetet e përgjegjshëm që ruajtëm pjesën parlamentare, që ruajtëm republikën, a janë nisëm thotë mund je monark pa monarki, po ai ka vjedhur, të luaj popra po ta sjeroj. Ai e ka vjedhur monarkin 62.7% në vitin 1997. Ai bashkë me doktor Berishën, ranë të dy dakord, ranë të dy dakord dhe 30 vite nuk lan asnjë parti tjetër, Partinë Demokristiane coptun 7 fraksione. Tani Lulzim Basha, me qenë se ma përmene ti, më kërko më të më thot që ka dhe i parti tjetër thot konservatore dhe e marun ato dhe bëj para prake thot marveshje me të ndërkohë që e ka marveshje me mu dhe unë jam parlament. Ta. Por, kur unë i kam kërku llogari, i kam thonë që ka, se ti ke përgjegjësi në lidhje me 4 vrasjet në bulevard, normalisht nuk i ka ardhë mirë. Por nëse një ministri i Brendshëm vret njerëz në bulevard, nuk ka shansë ai të bëhet kryeministër në këtë vend. Ja po ja them gjithë televizionistëve tuaj. Nuk do të ketë shans Lulzim Basha të jetë kryeministër. Po kush do bëhet kryeministër nëse ka? Po më përpara mund të bëhet Spiro Pali, mund të bëhet kjo Klodiana doktoresha e Durrësit, se to? Po 33 kryeministra meshkuj e kanë nxit vendin në prag luftës civile, pranoi dhe presidenti. Faktu jeni në një në linjë me Ramën i cili preferon gratë. Jo. Rama është në një linjë me konservatorët. Jo, prit se kemi prit kemi Margaret Thatcher, ne prit. Po. Kemi të Ansu Qiller, po pritë si që e ka punë është. Kemi Tereza May, ku Rama, si që e ka punë me Rama. Unë jam konservatore e thot vetë, është më i vjetër se lufta parë botërore. Po, po, o e do ti e 55 vjeç, 55, e i ke kalu, për shko për 56, lale, unë e më kërë 6-0, e ditë që do me thonë 6.